Mas pari, mirëmëngjesi për të tonë, kush e din qa qita? Qa është që ky sen që për bëj me hongër? Qa mund me konë? Shkruni. Ai që e din, 50 euro i ka. Amo, për kallzoj që jo peshk, lloj peshkët, të t'ja kallzoj edhe diçka, që ku keni, letrës bë me po, që është, që çfarë është, që i ngrit, halo, që është diçka, ai që e din, qa o që i ke, që i përbëj me hongër, bravo i koftë. Dhe me thonë do të është fitusi i 50 eurove, ai që e din. A ka shqiptar që e di gjë këta burë? S'ma merr menja, po që s'po faki. Menova, menova, me dalë, qa me dalë? Po bëj buk kafti në shpi, mi tak dalon në qytet, kjo është e vërteta. Dilli po nxim, po hoft, toft, mraz, mraz, nuk e besoni. Pa jo këtë trosh s'mush me dalë, bile. Që është ftoft që është? I love you, për të tonë.